Në historinë tonë janë dy rryma. Prej vitit 1910 edhe më herët, prej Skënderbeut, Pjetër Bogdanit, të lindjes kombëtare shqiptare, po prej vitit 1912, kur territori i Kosovës së sotme dhe hapësirave tjera të banuar me shqiptarë që kanë mbetë nën sundimin jugoslav ose jashtë Shqipërisë lëndineze, kemi pas dy rryma politike. E kemi pas një rrymë që ka mendu se duhet me u lidh me një fuqi të fortë, e që është jashtë, jo me bo aliancë me fqinjt, jo me bo aliancë me sërbët, me grekët, me vendet me cilat të rrethohen shqiptarët, po duhet me u lidh me një fuqi të madhe. Kemi pas dy rryma, do me thone kemi pas një rrymë vitin 1912, në krye me Bejlertë dhe Agalarë që kanë thonë nuk bëna mu prish me perandorinë osmane, edhe kemi pas rrymën tjetër që jenë lidh me vendet për rreth hapsirave të banume me shqiptarë, konkretisht me Serbinë. Nisa e kemi pas edhe gjatë luftës parë botërore, 1915-16-17-18, kemi pas një rrymë që është lidh me Austro-Hungarinë edhe një rrymë tjetër që është lidh me këto vendet fqinje. E njëjta ndodhe dhe në vitin 1941-44. Nështëta për me konkretizu me personalitetet politike, është mire kemi pas në vitin 1912 në një anë për shembull të kjo rrymë e kryen Gritze, në një anë e kemi pas Isa Buletinin, i cili ka mendu se duhet me u lidh me fqinjë për rreth edhe me luftu okupator. Edhe në anën tjetër e kemi pas Hasan Prishtinën që ka qenë kategorikisht kundër kësaj. Në vitin 1915-16-17 e kemi pas në një anë rrymën e Azembejtës, i cili ka luftu kundër forcave austro-hungareze që kanë qenë stacionuar në Kosovë, dhe kemi pas prapë rrymën Hasan Prishtinës që ka mendu se nuk duhet me i luftu forcat austro-hungareze, se ma mirë është një okupus i huj, si kur që është perandoria osmanë, se perandoria austro-hungareze, ose italianet e gjermanët, se sa sërbë. Edhe kjo është dëshmu me krimet që e në kry në vitin 1912 për i forcave sërbë, është dëshmu edhe me krimet që e në kry në vitin 1918 kur largohet Austro-Hungaria. Gjafer Deva i takon kësaj rrymës që duhet me u lidh me fuqitë e mëdhana. Dhe për këtë arsye edhe është lidh me Italinë dhe me Gjermaninë. Kurse Fadil Hoxha, kundërshtari i tij politik, i takon rrymës së Isa Buletinit, Azembejtës, është vazhdimësi e kësaj rrymë. Mirë, por është një dallim mes Fadil Hoxhës dhe Isa Buletinit, Azembejtës, sepse Isa Buletini kur e sheh që nuk po i dalin, domethënë planet ashtu siç e ka menuar ai për bashkëpunimin me serb, ai kthehet ku do tyne dhe lufton në fund të veritën. Nisa i ndodhe dhe me Azembejtën, edhe pse i lufton forcat austro-hungareze, domethënë i kthehet serbëve kundër kur e sheh që ata e tradhojnë Kosta Peçan ose këta. Kurse Fadil Hoxha nuk e bën këto mas luftës dytë botërore. Ai vazhdon bashkëpunimin me ta 45-66 me Sava Dërleviçin e kështu. Unë menoj që për me se blerimi e përmendi pak më herët, po unë nuk menoj që ka qenë i parëndësishëm roli i tij 41-43. Ai ka pas pozicion shumë të rëndësishëm blerim. Dhe më thonë, është shumë e rëndësishme për me kuptu Gjafer Devën. A di që më dohet interesant të kjo, se kjo e ka një karakteristikë, ka shumë karakteristika me Hasan Prishtinën, por një pi karakteristikave ti dhe Hasan Prishtinës është se kur i lexon kujtimet e Hasan Prishtinës, cilat i ka shkruar frëngjisht e ja ka përkthy Bedri Pejani, që u përmend këtu më herët, kur i lexon kujtimet edhe kur i shet dokumentet britanike, nuk ka absolutisht shpërputhje. Dhe kur i lexon kujtimet e Gjafer Devës, se është mirë me i publiku në këto kujtimet e ti, kur i lexon kujtimet e ti dhe kur i lexon dokumentet gjermane, sidomos raportet e Neubauer që e përmendi blerimi më herët, e shetë që nuk ka shpërputhje. Pse është e rëndësishme 41-43? Ky ka pas pozitë shumë të rëndësishme sepse ky 41 kënë o zgjedhë kryetari Mitrovicës. Po vërë që ka qenë pjesë e qeverisë në diqit. Po jo, vis pak, se shumë e rëndësishme. Jo, ky ka bu marveshe, ky ka bu marveshe me generalin Eberhard. Po shtetin e diqit ka qenë. Jo, pritë, ka qenë pjesë e Serbisë Mitrovica, vushtria dhe lopin. Eberhard ishte në Beograd, me qëra. Pritë dhe shpak, se shtetin e diqit. Pritë se po du me thonë diska tjetër, anë. Shtetin e diqit po kë, kër është taku me general Eberhard, me 21 prill 1941, e ka bu një marveshje me to. Edhe marveshje ati konsistën në disa pika. Një pi pikave është shqiptarë du të me pas administratën, edhe kë du të me qenë kryetari Mitrovicës. Dhe një baba i ti ka qenë kryetari Mitrovicës, Ibrahim Deva. Kjo do me thënë e mërtë njëtën pozitë. Ta shabën kë, kur bëhet kryetari Mitrovicës, kjo është një pipikave të marveshës, kë mërët vesh me ta që në administrat me i përgjedhë nën punësit vetë dhe përqindja nën punësve me qenë me i përfshi edhe sërbë. Sa përqind të banorëve të regionit, prefekturës Mitrovicës, janë sërbë, a që kanë me qenë përfshi në administratë. Dhe më thonë, kjo ka qenë një farë pararenci atisarit. Dhe marveshja për aksionin trepsh. Dhe shpak.
Vespa, e kjo, tash është interesant, pse e kanë marrë, se kumë krymë, vetëm edhe pak. Pse e kanë marrë Gjerman... Po, po, kush ka qenë shefi ma lasë i... Po, tash të atregoj, pres të atregoj, sosh... Ka qenë Milan Nedić. Po, ves, prit se ka pas shpërpun fjatu, kjo nuk i ka zbatu politikat e ti. Tash të atregoj. Po, pse e kanë marrë Gjerman... Formalisht ka qenë i Nedić. Pse e kanë marrë regionin e Mitrovicës Gjerman? Të shkrejt për shkak trepsës. Po, e dit. Italiant, Mussolini, ka insistu e ka themelu një komision të eksperteve të minjerave, thot pse Gjerman po insistojnë me marrë veriun e Kosovës? Pse po e dojnë Mitrovicin në atë region? Thot du ma bu një raport. Edhe ata kur shkojnë, hullumtojnë atje, ja bojnë një raport Mussolinit edhe i thojnë, kritë kjo pjesa tjetër e Kosovës cilën të esë ndonë është këtë. Që atje është esenca, ku e ka marrë Gjerman. Mardheshja e Gjafer Deves me generalin Eberhard është shumë rëndësishme përshkak se kjo i ka 4 pika. Pika e parë është administrata, do me thorë, kina me kriju dhe të një administrat, ashtu që shdojnë shqiptarët. Kina mi përfshi edhe sërbë, bas përshindjes që ata e kanë në prefekturën e Mitrovicës. E para. E dyta, të të kemi me bo në fushën e arsimit, të të kemi me organizu arsimin si pas vullnetit to. Dhe kjo është të rëndësishme se për këtë periud, kjo qeveri, 4-1-4-3, dhe kjo ka kundështu në edhisje, 40 shkolla filore në gjuhën Shqipe jenë bo në regionin ose prefekturën e Mitrovicës. 40 shkolla. Nedici ka qenë kundër kësaj. Po, me gjitha të ka qenë pjesë e shtetit Nedici. Po, Nedici ka qenë kundër kësaj. Kërë ka bu një sen që a i ka qenë kundër. Kjo është një loj autonomie kulturore. Gjafer Deva, vartës i Nedicit. Pritë se nuk është kej kulturore. Dhe me thonë e ki administratën, e ki arsimin, së është shumë rëndësishme. Zajednic. Jo, fushën e gjyqësis. Pritë së është shumë rëndësishme. Qësha ka bu fushën e gjyqësis. Ky është marrë vesh me generalin Eberhard me bu këshillin e pleqve ose të bajraktarve. Edhe e ka themelu këto, në përpundhje thot me traditat shqiptare, kanë vendosë regullat bazume, s'ka mujtë me shkuajnë të tërka përvec se në shëriat, edhe në kanon të lekë dugazinit, edhe vetëm në verë të vitit 1944, i ka zgjidh 652